Trajneri i Anglisë Thomas Tuchel ka zbuluar listën me lojtarët e ftuar për dy ndeshjet e para në kuadër të kualifikueseve të Botërorit 2026. E para kundër Shqipërisë më 21 mars dhe Letonisë në 24 mars. Për herë të parë janë thirrur dy mbrojtës të rinj Dan Burn dhe Skelly. Ndërsa Rashford, Henderson dhe James janë rikthyer sërish për të qenë pjesë e ekipit të Tuchel, në sulm do të jetë padyshim Harry Kane me hapësirë edhe për Phil Foden dhe Dominic Solanke. I pranishëm është edhe Kyle Walker, i cili ka 93 paraqitje në të gjitha garat për kombëtaren e tij. Jemi vetëm pak javë para sfidave kualifikuese të Kupës së Botës. Saktësisht 2 javë para me kombëtaren shqiptare që do të luajë në transfertë ndaj Anglisë më 21 mars në Wembley, e sigurisht që tashmë ka nisur të flitet për këtë takim dhe në Angli ka marrë një vëmendje të veçantë. Pavarësisht se jemi ende në pritje për të mësuar të grumbulluarit e trajnerëve, Fabio Capello nuk ka ngurruar të japë disa këshilla për Thomas Tuchel. Sipas italianit, trajneri i Tre Luanëve duhet të punojë shumë në aspektin psikologjik me lojtarët që të mos kenë frikë për të fituar. Skuadra duhet të ketë vetëbesim dhe sigurinë e një ekipi të madh. Një këshillë kjo që vjen vetëm 2 javë para sfidës me kuqezinjtë. Mendoj se të gjithë trajnerët e Anglisë duhet që sapo të marrin këtë post të punojnë me aspektin psikologjik të lojtarëve. Gareth Southgate bëri një punë fantastike pasi udhëhoqi ekipin drejt dy finaleve. Por për fatin e keq, Anglia në 9 minutat e fundit kishte frikë të fitonte pasi nuk luajti me sigurinë e një ekipi të madh, ka përfunduar Capello.